أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى في قرآنه الكريم: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. إن دروا حفيظ إلي، إن دروا فاميليا، إن دروا معلم، تن دروا الله، إن دروا كوليك فيمي بريزنت، që javën që kaloj pati një afize ku Allahu Gjeleshanu përanderon në shpërblime, ato janë të qalë afizat që të më ligjojnë. Por para sa të fillojmë me afizin, të pranë nesh kemi doktorin nderuar, referentin pranë muftinisë Shkupit, doktor Fatmir Zaimin, i cili dhe të hapë këtë seancë, pas të dhe të vazhdojmë me... Alhamdulillahi Rabbil Alemin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. الله نفالندرايم vetëm prej tij ndim dhe falje kërkojm. Paqja dhe mëshira, selamet dhe salavatet qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin rrugën e pejgamberit alayhis salam deri në ditën e gjykimit. I nderuari komision, në krye me kryetarin e komisionit profesor Shafi Efendi Osmani, të nderuar hoxhallar, të nderuar hafizler, e nderuara familje Veseli dhe ju xhamati i nderuar, sot është ditë gëzimi për Bashkinë Islame, është ditë gëzim edhe për miftininë e Shkupit, por është gëzim edhe për gjithë Shkupin tonë, sepse Shkupit po i shtohet edhe një mbrojtës i Kur'anit, i shtohet edhe një hafiz. Na lusim Allahun Dhul Gjelal që hafizin e ri, Allahu fillimisht t'jep shëndet dhe t'jep lumturi dhe t'jep komoditet, edhe Allahu t'arun nga syri i keq. Pasi që sot është seanca e parë, edhe në zyrtarisë i miftinisë e Shkupit jemi duke hapur këtë seancën e parë, edhe pse hoxhallarët kanë folë dhe do të folin në lidhje për këtë libër të madh të Allahu Dhul Gjelal për Kurani Kerimin. Sa do që të flitet për Kuranin, fjalet e tona do të jenë shumë të pakta, fjalet e tona do të jenë shumë të cekta, fjalet e tona ndoshta nuk do të kemi fjalor për të spjegu ajetet të cilët Allahu Dhul Gjelal ka fol vetë për këtë libër të madh. Mirë po, na e dimi se këtë libër ka ardhur për këtë njerëzimin, ka ardhur që njerëzit të nxjerrë nga ajo që ka quhet errësirë në dritën e imanit, në dritën e islamit, në dritën e Kur'anit. Allahu Dhul Gjelal me një ajet nga ajetet kuranore thot: Kitabun anzalna ilejk li tukhrija an-nase min adh-dhulumati ila an-nur. Pra kjo është libri, kjo është Kur'ani që Allahu Dhul Gjelal ja ka sjell pejgamberit alayhis salam si pejgamber jon dhe si ummet që t'ja tërheq dhe t'ja tregon njerëzve që ata të largohen nga errësira, pra nga errësira e kufrit dhe të vinë në dritën e imanit, në dritën e islamit dhe në dritën e Kur'anit. Duke pas parasysh se porositë e Allahut janë të shumta, por edhe porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të shumta, atë çka deshëm të përkujtojmë shkurtimisht, sepse edhe kemi hapjen e parë dhe seanca e parë, na themi atë çka e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: kush është më i miri prej nesh dhe kush është më i miri prej ju si umet, më i miri prej nesh është ai cili e mëson Kur'anin, por edhe më i miri prej nesh është ai cili ja mëson edhe të tjerëve Kur'anin. Kështu na mëson pejgamberi alayhis salam në hadith dhe thot: khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Më i miri prej jush është ai cili e mëson Kur'anin dhe ja mëson të tjerëve. Pra në këtë rast na nuk mujmi tjetër të themi përpose Allahu është përbleft mualimin, Allahu është përbleft hafizin ton të nderuar për këtë mund dhe për këtë kontribut që ka marrë për sipër, që përpose që ai vetë është hafiz, por edhe ja u ka mësuar dhe është bën sebeb që edhe hafizi jon i ri që e kemi para nesh të del para komisionit edhe ta tregon edhe ta
shpreh atë të cilën e kam suhu para hoxës e ti dhe para hafëzit. Pra na lusim Allahun dërgjelare dhe njëherë që lutje tona dhe duaje tona dhe ibadete tona Allahu të na i pranon. Pra duke mos humbur kohë, unë do t'ja jap fjallën edhe pak kryetarit komisionit që a i neve sa të na tregon se cilët gjuza do t'na i thot hafizi jon i ri felje të fadel me shkura. Falënderojmë doktorin e nderuar në këto fjalë të shkurta, mirë të fjalë do me thanë se fjalë kuranore, vetëm Zoti din tash problem atë dhe të gjithë neve në fjalë që ne i thamë. Tash pa humbur kohë ne komisioni të cilët jemi të përbërë këtu në këtë formë, para disa ditëve bëm caktimin e gjusave në muftinin e shkupit, në praninë e referentit. Ne sot kemi caktu që hafizi i ri, sot të ndëgjojmë gjuzin e parë, gjuzin e katër dhe gjuzin e nëntë. Lusim Allahun Gjeleshanuhu, që ajë të ndihmon pashkë me ne. Bërëm. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم فمن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله بالذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم ما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون فهو السميع العليم سبقة الله فمن أحسن من الله سبقة فنحن له عبدون قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم كنتم شهداء أن تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله أما الله بغافل أما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت لكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون لن تنال تجوزي كاترا A do të pushesh pak? Ba, një 5 minuta ban. Një 5 minuta. A pjezi një 5 minuta të këtë pushesh pak, ato kemi në mesin tonë edhe imamin hatimin e kësaj gjami që anë shkëgjes. Osh me i këta përshëndet e këtë njës, që më ljotë vëzën në ndërru, një të mështë një të fjallë. Bismillah, wassalatu, wassalamu ala Rasulillah. Jekullullahu të baraka wa ta'ala fi muhkemi të nzili, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم صدق الله العظيم حمد dhe falënderimi takon الله جل شانه përshëndetje të përzemërta i dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam falënderojmë Allahun جل شانه pikëse pari që na ka bër musliman dhe po ashtu e falënderojmë Allahun جل شانه që na i ka mundsuar neve si musliman në këtë xhami të bukur të Allahut جل شانه sot me ditën e parë të fillojmë ditën e jetës tonë me ndëgjimin e fjalës së Allahut xhalleshanu Kur'anin Azimushan. Edhe atë prej një mbrojtës apo prej një ushtar, prej ushtarëve të Allahut xhalleshanu, që ai ja ka mundsu nga mëshira e tij absolute
hafëzi jon i ri, hafëz Suhebi, Allahu Gjellëshanu don të ban dhe e ka bërë ushtar prej ushtarve të vetë që të mbron fjallën hynore të ti. Nuk do menë se kjo përpjekje apo ki mund që hafizi e ka dhonë fillon nga familje e ti, prindi ti, aga qemal, me gjithë bashkëshorten apo nanën e ti, po ashtu edhe mualimin inderuar i cili me vite apo me muaj të tërë, do më thonë ka dhënë kontributin dhe ka bërë sabrin e madhë që ki hafiz të mrije deri sot, efendiju, hafiz Abdulaziz efendiju, po ashtu edhe i përshëndesim dhe ju dëshirojmë mirë se ardhe në këtë gjamië dhe komisionit profesorve të mi të nderuar, duke filluar prej hafiz Sadudinit, hafiz Shevalit dhe hafiz Shafiut, të gjithë profesor të mi dhe edukator në medresën Isabeu, pa haruar dhe misafirin e nderit, sot që e kemi referentin nga muftinie e Shkupit, hoxhën e nderuar, dhe me thonë Fatmir Efendi Zaini. Po edhe juve motra, familjar, edhe ju vlezër që jeni prezent këtu, Allahu Gjellëshanu në i shpalos një kanun, një ligj prej ligjeve të tia, se ki Kur'an udhëzon në atë qka është me e vërteta. Ki Kur'an udhëzon në atë qka është me e drejta. Dhe për atë arsye jo pa hiri, edhe nuk është pa sebe, pa poshtë pa shkak, fillimi i Kuranit fillon me qelsin e Kuranit. Hafizi ja filloj me Suretul Fatiha. Allahu Gjellëshanu kështu e ka inspiru për nga mberin a.s. që Suren Fatiha ta vendon në fillim. Pse? Është miftahul Kur'an. Të parshmi ton, selefusali edhe njerëzit e zemrave, gjdo jetë, gjdo pozit, do me thonë, apo pun të jetës e vetë, kanë fillu me Suretul Fatiha. Nëse ka fillu të një biznes, e ka fillu me Suretul Fatiha. Nëse e ka dhonë dorën e vajzës, apo ka bërë fejes, e ka ledzu Suretul Fatiha. Nëse ka shku në zonë, si do me thonë shkollë, ja ka njës me Suretul Fatiha. Nëse ka shku të hoxha, ja ka njës me Suretul Fatiha. Lumë, hafëz Suhebi i cili ka fillu jetën me qelsin e Kuranit. Kështu duhet të jetë shembulli edhe për fëmit tonë të tjerë, Allahu Gjellëshanu i ruajt, dhe jo kotë fillimi i Kuranit është me mëshirën e Zotit. Ky hafiz dhe krejt hafizlerë që e mësojnë fjallën e Allahut, është nga mëshira e Zotit. Libri i Zotit është libri mëshirës, i dërguar pejgamberit të mëshirës për të gjithë botrat. Dhe në fillim si fillon, Bismillahirrahmanirrahim. Fjallë e parë komentatorët u Kuranit kanë thonë është mëshirë. Fjala e mesit në Kur'an, hafizi do ta lexon, është wel yatalat taf. Fjala e fundit, min el jinneti wan nas. Kisa bukur prej margaritarve të Kur'anit, sikur Allahu Xhelashanu komentatorët e Kur'anit na thot, na ka thënë mëshira e Zotit në mënyrë të butë, me butësi le të shpërndahet tër njerëzimit, krejt njerëzive. Ky hafiz inshallah mëshirën e Allahut në mënyrën më të butë, në mënyrën më me të moralshme, do t'ja shpërndan njërzimit krejt njërzive mëshirën e Allahu Gjellëshanu, Zotin Nasip Jabov. Dhe ashtu si që kam bështjel trunin e vetë me memorizimin e fjales e Kuranit, e lusë Allahu Gjellëshanu nga thelësia e zemrës, që Allahu t'ja vesh petkun e moralit të Kuranit ja Rabbel Alemin. Edhe njerë, ju falimderit që kini zgjedh gjamien e Mustafashës për këtë ceremoni fetarë dhe për këtë ditë më të rëndësishme në jetën e hafizit, i cili do të mban mend se provimin e kumë dhënë të hafëzlëkit në gjamine Mustafashës. Zotë ju shpërblef të gjithve, edhe për sabrin dhe për ndëgjimin që e bëjni, edhe komisionin Allahu Gjellëshanu dhe hafizit të ri, i dëshirojmë dhe me thonë qastet të këndshme dhe Allahu Gjellëshanu u aqel mendjet dhe gjoksin e tyre. Ju falimderit, falimderit shumë. Selam aleikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون فما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا فما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا هدى للعالمين.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا كله من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. Nuk derdi koha pak marim një përshim një 10-15 minuta, se kemi dikushi që ka nevoj duhet dalë edhe me një abdes apo kushon pak, edhe apës e kushoj pak. Inshallah, mas 10 minuta, 15, mas shumë duke dhe në zanësën e dikushon. Rrim ba'd a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lehu lahafidhun, sadaqallahu l'azim. وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Të nderuar komision i muftinisë së Shkupit, profesor të nderuar, i nderuari profesorsi i muftinisë së Shkupit, i nderuari Hafiz Abdulaziz, i nderuari Hafiz i ri, pra shfrytëzoj rastin që në pikë parë të ua bëj për hajër Hafizin e ri, dhash Zotit që këti voglushit, këti gjallit, ti japet mira Zotin jetën e ti. Dhe ajo e cila është tjetra, elhamdulillah, shikir që Zoti ja ka bon nasip dhe ja ka sjellën me mësu Kur'anin për mensh. Është një e mirë, është një privilegj për se cilin, për në veçanti tash për këtë hafëzin e ri, që e ka mësu Kur'anin dhe është një e mirë. Dhe gjithmonë kemi thanë dhe prapë po e themi lumi a i babë dhe lumi a jo nanë, e cila kam ri me nxjerë gjallin Hafiz. Është një e mirë, është një punë që Zoti është razi pra, në këtë punë. Për atë Zoti ka thanë në Kur'an, men yurid harthel akhiretin në zid lehu min harthi, fi harthi. Kush do punë dhe vepër të ahiretit, ne ja japëm atë dhe ja shtojmë. Kush do hafozlëk me mësu, kush do me mësu Kur'anin, ne ja afrojmë ati dhe ja ndihmojmë situatën. E ai i cili me njëri dhe harthë dunja, në otihi minha. Këto është e kundërta. Kush do për ahiret, ne i shtojmë e stimulojmë ma shumë, jashtojmë atë mirën dhe punën për ahiret, kurse aj i cili e do dunjajën në otihi minha, ne i japim nga ajo, do me thonën nuk ja japim i kritë, për ate njeri kur sfrijet në këtë dunja. Pse Zoti ka thonë minha, edhe pse e lip dunjajën, nuk ja japim i kritë qka do në këtë dunja, i japëmi diçka nga ajo, edhe për atë si një njerit kur nuk kri, nuk frinjët. Pse? Zoti ka thonë në otihi minha. Sa të mle dhe pasuni, ka qef edhe ma shumë me pasën. Sa të mle dhe mal, ka qef edhe ma shumë me pasën. Pse? Zoti ja ka ndalu dhe ka thonë minha. Preja sa i japëmi pak, sa do njeri kur s'ja japëmi atë që e do. Edhe kur s'ka më ufrime atë që e ka. Sa herë ka me lip edhe ma shumë. Kurse ai i cili e do ahiretin, ja japmi wa nazid lahu min fi harfi, ja japmi dhe japmi tepër, ja shtojm. Kush do me mësu pak Kur'anin, vetëm me bon hatme, na ja mësojm ati dhe japmi vullnet nëse do edhe me u bon hafuz. E ai i cili bon hafuz, japmi vullnet edhe ma shumë, edhe me u bon dhe hoxhe dhe alim. A i cili ban talim, ja japëmi mundësin ati me qenë një prej atyreve të cilët kanë frikë Zotin dhul gjelal. Lumi ki gjall, lumi ki hafëz dhe lumi muallimi i cili ka dhanën mundin e vetë, se nuk kanë punë e vogël. Punën të cilën e ka ban voglushi ki gjalli që e ka mësu Kur'anin, ndoshta edhe ma shumë se ke ka hekën muallimi dhe gjitha muallimët që i mësojnë fëmit dhe talebët e veta, Zoti inshallah koftë razi pra. Edhe në malimin, edhe në këtë gjallin, në familjen e gjallit, Zoti koftë razi edhe njëherë në komisionin që e bojnë punën e vetë
të shkëlqishme, që e bojnë punën e vetë. Ashton si dohet, Zoti inshallah mës në laft, kur pa hafëzlar, ja Rabbi. Zoti inshallah, sikur që i kemi se që këta po plakën më këta. Do të dikush me siguriti zavendsoje. Këta e, na e, po plakëmi, elhamdulillah, shqirë që dalin si lule të reja. Lule të cilët era e këtinve nuk ndalët. Zoti inshallah, kohë të razi, pra. Falem dhe në hodin në ndërruat. Do hasi, po dhe rëthin, për pjesë, do të tonë, e donë Koran, i donë tonë e qëllë se, Zoti, i vetë majtë në tashë, ta është pa hëngur ko në akizin komisioni dhe ndozit të shkën në gjuzin e natë. Vësja Rabbuna e kulle shëjnë ilme, alë Allah i të vekkelne, Rabbën eftah bejnëna e kaumina bilhakbe in të khajru lë fatihin, ve kalil me le ullëzhin e keferu min kaumihili in të tebaëtum shuajben innekum i dhelle khasirun, fe e khadhet humur rëgjfetu fe esbehu fi darihim gjafimin, ellëzhin e këdhebu shuajben ke ellëm bjeknu fiha, ellëzhin e këdhebu shuajben kanu humul khasirin, fe të bella anhum me kalil e kaumil e kad eblektukum risalat rabbi ve nesahtu lekum, fe kejfe asa ala kaumin kafirin, hama أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى يعفوا وقالوا وقد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون فما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء تزديه فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا إلى جهنم يحشرون إن الذين كفروا إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليسدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعده على بعد فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون كل الذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مدت سنة الأولين وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. يعني فرزان بذل شطار عقيد يري مدر تيت وش إتشال هذا فرشين فت إن شاء الله وكيزة تيرة وكيزة تشتون مكاقيلة إيش إن شاء الله filozofie i endimon edhe ditë e tjera kështu halal. Inshallah. Të nderuar tani shumë imam të xhamisë, të gjithë shkajmë prezant inshallah nesër të njëjtën kohë fillojmë me seancën e ditës natës. Inshallah. Selamun alejkum. Aleikum selam. Bravo. Mirë. Vot. Afërim. Mirë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله تعالى في قرآنه الكريم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا صدق الله العظيم ندروار حفيظ محفيظ ندروار فاميليا të ndëruar kolegë, hoxhallar, të gjithë që ka jemi prezent këtu, sot është seansa e ditë ku hafizi cili është sebeb në këtë buk të në këtë bejtullah, por para se të fillojmë me hafizin këtu, kemi nderin dhe respektin dhe kemi referentin pranë muftinisë së bashkisë islame të Shkupit, i cili do të japi fjalë rasti, pas të fillojmë me hafizin. Vërën hoxhallar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulullahu ta'ala ba'da udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun.
sadakallahu l'adhim. Falëndërimet nga zemra dhe më sinqerta i takojnë Allahut fuqiplot, atë e falëndërojmë, prej ti falje, ndihmë, udhëzim, shpëtim dhe mëshirë kërkojmë, i qojmë selavat Muhammed Mustafa a.s., familjes e ti, shokove të ti, dhe gjithë atyre të cilët mundohen të hecin rrugës Muhammedit a.s. deri në kiamet. I nderuari komision dhe të nderuar profesor shumë të respektuar të mi, i nderuari muhafiz, i nderuari kandidat për hafiz dhe hafiz njëherit, të nderuar ju hafizler, e nderuara familje, shfrytëzoj rastin fillim t'ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sot fjala imja nuk është, por vetëm të mbajmë atë rendin, të cilën duhet t'i them dy fjala, jo për të dhënë këshilla, po vetëm për të ndi vetin krenar, na si muftini e Shkupit, edhe ju si familje, edhe ju si muhafiz, edhe ju si komision, se Shkupi me të vërtet po e dëshmon vetë vetën me hafizler të cilët po e mbrojnë dhe ruajnë fjallën Allahu Gjeleshan. Hafizin e fjallë është në moshë shumë të re, ku shumë të ri vendet e tyre i zgjedhin të jenë në vende ku nuk është i kënaqur Allahu Gjeleshanu. Ki djalosh, ki bilbil, ka vendosë që rimin e vetë t'ja kushtoj ruajtjes dhe mbrojtjes e fjallës se Allahu Gjeleshanu. Prandaj, në emër tim dhe në emër të muftijus, muftijut, magjister Qenan Efendi Ismailit, hafizit i dëshiroj suksese, e lusë Allahu Gjeleshanu që t'i japë shëndet, Allahu Gjeleshanu e shpërblevët edhe muhafizin për kontributin që e ka dhanë, edhe në këtë botë edhe në botën tjetër, e mësë shumë ti, Allahu Gjeleshanu e shpërblevët familjen të cilat i kanë qëndru në basë këti aktiviteti, sepse pa një familje të shëndosh nuk mund të ketë edhe një hafiz si kur është kisët. Prandaj, duke mos me dash në zjatë fjallën ma shumë, unë edhe njëherë e lusë Allahun fuqiplot që hafizin e fjallë, ashtu si kur e mësoj Kur'anin, Allahu t'ja mundsoj edhe të praktikoj fjallën e ti dhe t'a ruaj me qëllim që në këtë botë të jetoj faqebardh dhe në ditën e të gjykimit t'a takoj Allahun Gjeleshanu faqebardh. Pra, edhe për fund, shfrytëzoj rastin të gjithë juve që jeni prezent dhe jeni dashamirë të dëgjimit të fjallës e Allahut, Allahu ju shpërbleft për prezencën tuaj, pra e shpallit e hapur seancën e ditë të dëgjimit të hifzit të hafizit të ri. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله وستردون إلى أعلم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم إما يتوب عليهم والله عليم حكيم سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتردوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لتردوا عنهم فإن الله يحلفون لكم لتردوا عنهم فإن الله فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا نفاقا أجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم قال اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون Për rreth qabes kam qëndrue, hej aman aman kam qëndrue, shpirtin tim e kam pastrue, hej aman aman kam pastrue. Shpirtin tim e kam pastrue, lebejk Allahumme lebejk, lebejke Allahum,
Zotit tim ju kam drejtue, lebejk Allahumme lebejk, lebejk Allah. Për rreth qabes tavaf kam bohe, hej aman aman tavaf kam bohe. Ka shoqërunim ilën havae, ej aman aman ilën havae. Si Ibrahim il shova zae, lebejk Allahumme lebejk, lebejk Allahum. Si Ibrahim il shova zae, lebejk Allahumme lebejk, lebejk Allahum. إنه لا يحب المستكبرين وإذا كيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا وساتير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Shkojnë do vejnë, të në mes në tonë kemi edhe veqire fëndion, është me e të fjartë shkuta, të përshëndet të këmë të visë, dhe më ndëj të ndëruarin i lahije dhe më në të më të më të Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hamden, kathiran, tajiban, mubarakan, fihi, kema juhibbu Rabbuna wa jardah. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar hafizlar, komision pran miftinisë së Shkupit, i ndëruar muhafiz i hafizit të ri Suhejbit, i ndëruar i prind i Suhejbit dhe ju vllazën xhamati hoxhallare Gjematli, t'ua them shumë sinqerisht, është një moment shumë i veçantë, një gëzim shumë i madh për mua si hoxh dhe për mua si gjemat i këtij qyteti Shkupit. Allahu i madhrishëm po don që neve banorëve të Shkupit me na gëzu me këto momente të veçanta, të ralla dhe të mëdha. Javën e kaluam e kishim një rast hafëzloku, këtë javë më njëherë pas rasti i dytë, kjo dëshmonë se Allahu i madhrishëm ka parë në zemrat e besimtarve në Shkup dashamirësi të madhe për këtë fe dhe për këtë Kur'an, e ka shti në zemrat e besimtarve dashurin e tyre për Kur'an, dhe elhamdulillah, komisioni po ka bëllë punë. Allah ishë përbleftë. Kur isha në rudhë, nudhë isha në edhe në amas sabajt sot, edhe po është gje fotografit, edhe pse baba i hafazin pa të regue, maherët, thash subhanallah. Allah ishë përjet komisionin që për çdo javë po udel nga një hafaz, edhe po duhet mu angazhu me ndëgju hifzin e tyre. Po dashë vëllazër, këto momente që i kalojnë komisioni, mu hafizi, hafizi edhe nasi, pjesëmarës, janë momentet më të këndshme dhe të më të mira që i kalojmë këtë dynjo. Këtë kina me dalë për kësaj dynjoje. Dhe të gjitha angazhimet tjera nuk kanë vlerë para Rabbul Aleminit, ama kjo që sot na me praninë tonë, dëshmojmë dashamirësinë tonë ndaj Kur'anit, dashamirësinë tonë ndaj hafëzllarëve të ri, dashamirësin dhe respektin dhe komisionit dhe muhafizit, kjo ka me ngel e gëdhendu në regjistën e veprave të mira. Sepse aqësa e madhojmë në Kur'anin,
ash kena mu madhrua dhe të Allahu subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, lidhe në gjona, sot në mëngjes lexosha një ndodhi, kishte vdek një grua plak, një hafize Kuranit në Egjipt, e cila i kishte nxjerr 100 hafizat Kuranit. A 100,000 kishin marr ijazet të ajo me lexim hapun. Subhanallah. Kishte qenë prej grave që e kishte pas senedin më të shkurt prej saj dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një ijazet. Allahu është i urt, është interesant kjo punë. Si kishte dhonë e vlatë. Edhe ulemaja kishin komentu, kishin kjo është me sebeb që Allahu ketë kohën që e ka ajo grua t'ja hargjon me hafizllar. E kështu ngelet kjo islam në vendet tona me që këta hafizllar. Një hoqë para një bilëm dite bajramit ishim të bu më abet, tha edhe shumë me vend, tha zatën shkupit islamin një kanë rujt kujdesi dhe interesimi për hafizllëk. Që ata hafizllar që edhe në kohën e komunizmit e dini ma mirë, po elhamdulillah edhe sot është ka hin zemrat e besimtarve. Edhe çdo kush kur i shef edhe këto manifestime të bukura të këndshme, edhe ma tepër lakmon, edhe ma tepër donë që në familje të ketë një hafiz Kuranit. Elhamdulillah sot është bo shumë mirë. Për para ishte kush u bëj ka hafiz, u deshke me konë hoqë, me medrese. Sot jo, valla. Po kina hafizlar ekonomista, hafizlar doktora, mjek, hafizlar inxinjera. Në kërë i shifshim në Arabi, për para hafiz e pilot fëshim. Hej, a mundët kja? Se na i namësuve që hafizlar i mamlar. Po po bojke, që të nërë puna që shtu, elhamdulillah. Allahu Suhejbit i dha shnet, e ymër, e bereqet. Ja letoft këtë ditë edhe nese që i ka meti, inshallah ka përse të malet. Allahu muhafizit i jep shnet edhe ymër. Allah i razikoft për këtë mund që i ka vonë. Komisionit Allahu i dha shnet, e bereqet, e të mirësi. E inshallah e gëzon shkupin Allah me kësi lajme të mira. Zotë i shmurev dhe selamu alaikum wa rahmatullah. Falim dërinë hodrë në beruar në këto pësida me dërëtet prekse, por në tjesë mësim për të gjithë neve. Falim dërinë hodrë në beruar. Tash, si kërë e lejmëron, kemi pjevë, tash të ndëgjëm një lahi, në cili nga merë pjesë të herë, kështë i raste, në gëzon për kërë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në mes të kopshtit tufa me lules, mundesh ti marish po su për kule, je i mërzitur, nuk ndihesh bukur, pa fal namazin zbëhesh i lumtur. Se nuk je i lumtur, duke pas Kur'anin, se nuk je në gjami, kurenin në zanin. Se nuk je i lumtur, pyte vetë vetën, nuk ka lumturi, pa e dashtë vërtetën. Se nuk je i lumtur, duke pas Kur'anin, se nuk je në gjami, kurenin në zanin. Se nuk je i lumtur, pyte vetë vetën, nuk ka lumturi, pa e dashtë vërtetën. Provo me shpirt, shio imanin, brenda në zemër, mbaje islamin. Dhe pa dyshime e sjell gëzimin, të mirët vinë me ullëzimin. Se nuk je i lumtur, duke pas Kur'anin, se nuk je në gjami, kurenin në zanin. Se nuk je i lumtur, pyte vetë vetën, nuk ka lumturi, pa e dashtë vërtetën.
se nuk je i lumtur duke pas Kur'anin, se nuk je në gjami kurenin e zanin, se nuk je i lumtur pyte vet vetën, nuk ka lumturi pa e dasht vërtetën. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu قدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا فوق صوت النبي لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم نذبح أبناءهم ونستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة نجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين فقالت
منهم ما كانوا يحذرون فأوحينا إلى أم موسى أن أرضئيه فإذا خفت عليه فألكيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون أما أنتم بمعجزين في الأرض أما لكم من دون الله من نلي لا نسير والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفرون بشرككم وينبئك مثل ثم يوم القيامة يردون إلى يأفر بعضكم ببعض إن مأواكم النار ويلعن بعضكم بعض إن مأواكم النار أما لكم من ناصرين فأمن له لوط فقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم فوهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إن في ذلك لآية للمؤمنين أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم. Pra akizi sot e tha edhe të fundit gjuzin e 20 e din hafëzlerët ato të cilët kanë mbaru kanë hinë provim këtë gjuz ato mund të vlerësojnë që a zot jepë sëndet hafëzit inshallah nesër dhe të fillojmë njëtë në kohë në gjuzët që i ka të rafa komisioni selamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله تعالى في قرآنه الكريم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا صدق الله العظيم تندروار كوليك هجالار حفيسلير i nderuar hafiz të gjithë që ka jemi prezent falëndërim Allahun dhe rëshanë hu kina mensoj dhe këtë ditë jemi së bashku me ju në këtë bejtullah këtu në gjami kemi begini numër të mëdhë hoxalarë dhe kolegve por do të mundohemi të nderim të gjithë por fjallën kryesore ka hafizin të cilën e kemi prezent ne pa fillu me hafizin do të fillojmë disa jetë e kuranore kemi të ish në dansin e medresës djaj në tjeli disa jetet në këtote mandej dhe të këllën A'udhu billahi minash shaytanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Allahu nuru s-sama مثل نوره كمشكات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة
درجتك أنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم. Nafje në këtë zëtë bukur, vetëm Allah u zhërëtanë, në shala është problem. Tu në mesin tonë kemi të dërguarin të muftinia referentin doktor Patmir Efendi Zahimin, i cili në fillim të ta hapë këtë sanëtën e sot të tretë. Bërëm. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil enbiyai wal mursalin, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الله نفالندرايم vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojm paqja dhe mëshira selamet dhe salavatet qofshin mbi Muhamedin صلى الله عليه وسلم mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin rrugën e pejgamberit alayhis salam deri në ditën e kiametit. Inderuari Komisioni Hivzit, pranë miftinis, pashis, vetar islamet e shkupit, inderuari muallim dhe muhafist, të ndëruar hoxalar, të ndëruar gjemat, dal nga dal, vetëm se jemi në seancën e tretë të dëgjimit të hivzit të hafizit të ri, si kurse kemi përkujtu dhe po përkujtojmë, shkupit dal nga dal, po i shtohot edhe një hafiz i ri, por ajo që ka neve në akzion edhe më tepër, edhe një myshde plus, edhe pse javën e kalum, në vetëm se një hafize e nëzorëm si miftini, ta shafizi këtë javë dal nga dal, inshallah, vjen deri në përfundim, kurse sot po ashtu në paracit edhe një hafize e re në miftinin e shkupit, ku banën kërkesën që të marin termin nga komisioni, që edhe ato të dalin në testin e parë që të vazhdojnë pastaj kur t'jape dritë jeshile komisioni për hafizën e nderuar e cila sot u paraqit në miftinin e shkupit që me fjalë të tjera shkupit për pos hafizit e nderuar të ri do t'i shtohet edhe një hafizë tjetër javën që vjen. Duke pas parasysh se shkupi ka qenë i njohur me hafiza, inshallah kjo tradit do të vazhdon të ngjallët në shkupin ton, por edhe më gjërë, sepse libri Allahu Dhul Gjelal, Kurani Kerimi, edhe pse nëse mundohemi na sot me këto minutat e shkurta të flasim, koha është shumë ngusht, por unë vetëm se do të ndalëm dy segmente, ose në tre segmente të veçurive të mëdhaja të këti libri të madhë. Ata të cilët mundohen të gjenë shërim për zemrat e tyre, ata të cilët mundohen të gjenë qetësim për shpiritat e tyre, ata të cilët dojnë stabilizim për vetveten e tyre, mos kërkojnë ilaçe në për psiatria dhe në për spitalet për qetësim, për shërimi dhe ilaçi është vetëm se në librin Allahu Dhul Gjelal. Se ai vetë neve në Kur'an në thot, wa nunazzilu minel Kur'ani
ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin. E kemi zbrit neve këtë libër, e kemi zbrit neve këtë Kur'an. Nuk ka thonë Allahu dhul gjelal ilaq, sepse her pasher ilaqin mundet me të qënoshen, por mundet edhe mes me qënoshen. Por kur ka thonë në shifa, on shërim, do më thonë 100% on shërim për zemrën tënde dhe për shpirtin tënë, pra ky libër i madh i Allahut subhane ve taala. Ku na seancën e parë, e dytën, e tretën, jemi duke dëgju hafizin e ri, fjalët të Allahun dhul gjelal, në të gjuzat të cilët ja ka para pa komisioni që ti dëgjon. Elementi qeter që deshëm të përkujtojmë, se ki libër i Allahun dhul gjelal, nëse na mundohemi dhe e lexojmë, nëse na mundohemi dhe fjalët të Allahut i praktikojmë, do të vjerë dita ki Kur'an, që ka ti e ke lexu dhe e ke mësu, do tjetë në dërmjetësin dhe shefaji për ti në ditën e kiametit. Pra të pejgamberi a.s. thot i kreu l'Kur'an, fe innehu jeti shefian li ashabi jaum el kiame. Lexojni Kur'anin, mësojni Kur'anin, sepse ki libër i Allahu dhul gjelal Kur'ani, do tjetë në dërmjetësus dhe shefaji për tyje, atë ditë ku dhe dalish para Allahut subhanahu wa ta'ala. Duke pasën parasyse hadithet dhe fjalet të Allahu dhul gjelal janë të shumta, na edhe një herë e përgëzojmë mualimin, sikur se kanë përgëzuar dhe kanë përfolën hoxhallarët para nesh edhe ditët e kaluara. Pra më i miri kush do të jetë prej nesh? Më i miri prej nesh është ai i cili e mëson Kur'anin, por edhe ja mëson të tjerëve sipas fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thotë: "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Më i miri prej jush është ai i cili e mëson Kur'anin dhe ja mëson të tjerëve. Allahu është përbleft hafizin e nderuar, i cili është mundu me këtë mundin e vetë që ta bjen deri në këtë shkallë, pra që hafizi i ri sot të del para komisionit. Lusim Allahun dhul gjelal edhe njëherë që lutjet tona, ibadetet tona, duajet tona, Allahu tona i pranon, por edhe njëherit Allahun dhul gjelal hafizi ton të ri ta mbron nga çdo e keqe dhe ta run nga syri i keq, ya rabbel alamin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Doktorin në ndëruar me fjalët të cilët në sëtjaroj ajete kuranore dhe hadithet për nga meri për risatu vë selam. Pra, Kurani kja është që neve të dohen në mëson, është i gjallë në mesin tonë. Shumë farimderit, Zotë i Shkoblek. Të është pa humë vërko, të paraneshi kimi tre hafës larësë. Për këteve treve, si cili kom nga një e kina, që drejtë, si kur i kina. Me edhe po fillimi tash, do të fillojmë me hafizin, i tili nga kam ledhë tove, këse kjo është ma jashtë e njetë gjithë to, do të fillojmë me hafizin Suhejbin, që Allah Zotin Limon. Komisioni sot ka caktu gjuzin 21, gjuzin 24 dhe gjuzin 28. Me gjuzin 21 do të fillojmë. Hajë, zbërë. قل انما الايات عند الله فما يشعركم انها اذا جاء ما يشعركم فانما انا نذير مبين اولم يكفهم ان انزلنا عليك الكتاب فالذين اتينا يتلى عليهم ان في ذلك لرحمه لذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والارض والذين امنوا بالباطل وكفروا بالله اولئك هم الخاسرون ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة أنهم لا يشعرون يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت وإنما توفى ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار ونعم أجر العاملين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول حق تبارك وتعالى في محكم الكتاب بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى
illa tadhkiratan liman yakhsha. Sadaqallahu al-azim. Fillimisht hamdi falënderia i takon vetëm se madhërija sa Allahu xhalleshanu. Salavatet të përzemër të aqofshin në Muhammed Mustafa në aleyhi salatu vë selam. Bi familjen e ti të pastër, bi shokët e ti besnik, dhe mbi të gjithë ato që ndjekin rrugën e ti dhe në ditën e gjykimit. Falenderojmë Allahu xhalleshanu që na i mundsoj sot të jemi në këtë mezhlis të hifzit, duke e përgëzuar hafizin e ri për këtë akt madhështor në zanjën e Kuranit përmendsh, Allahu xhalleshanu jetën e tij ta ndriçon. Të njëjtën kohë familjarëve, prindërve, babë dhe nënë që kanë kri dhe kanë orjetun djalin e tyre me një rrugë më të shëndosh të nxënjes së Kuranit përmendsh, Allahu xhalleshanuhu i shpërblet me shpërblimet e tij, dhe siç ka garantuar pejgamberi, ato që lanë në rrugën Allahu xhalleshanuhu evlat do të jenë të ndriçuar ftyrat e tyre në ditën e mahshirit. Me hajër dhe me fat ju qoftë edhe prindërve, me hajër dhe me fat ju qoftë edhe punën të palëndshme që e banë komisioni, me fat i qoftë muftinijës, me fat i qoftë bashkësisë islame, me fat i qoftë tërë muslimanëve në këtë nën qiell, dhe tërë umet Muhammed Mustafa alaihi salatu wassalam. Si më të jetë në ki mezhlis më i zgjedhur, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij thotë: me një vend, me një shtëpi të shtëpijës Allahut, jetë luna kitab Allah, që lexojnë libër të Allahu xhalleshanu, uaj të darësu, dhe mësojnë dhe studiojnë atë. Çfarë garancioni afron? Allahu xhalleshanu thotë: nezzele sekine, ju afron atë mezhlisit qetësi, siguri, wa gashiyat humur rahme, ato i mbulon mëshira Allahu xhalleshanu, dhe janë në mbrojtjen e melaqeve dhe të përmendur në afërsinë Allahu xhalleshanu. Pra nuk mund të mendohet të bëjmë dhe mezhlis më i mirë se mezhlisi i hifzit të Kuranit azimushan. Vëllezër, hafizi i ri që e pak e shumë e ndëgjum, që na stimulon, na jep një përkrahje, që sa do tentativa që jenë për destabilizimin e muslimanve dhe shkatrimin edukatës të rive musliman, kjo është pra paranesh, që nuk do të arrin ato që dëshirojnë, mos të shofin dritën Allahu xhalleshanu të jese funksionale. I riu i jon me prinderit bashkarisht të përkushtuar të jetojnë në rrugën Allahu xhalleshanu, ki i ri dhe të kuptojnë të gjithë të rit se ka bën sakrific loja të cilët janë aktuale, pa tjetër o kondeshti anashkallon dhe të mirët me libër në Allahu xhalleshanu. Inshallah të ri dhe të reja tona, i vetëm rruga është e shpëtimit në këtë botë dhe në botën tjetër, rruga e Kuranit azimushan. Vlezër, për të gjithë ne e vlejnë, dhe nuk du të zgjas te për dhe unë,
inshallah të qëndrueshëm, do e mos duhet të jemi në islam. Një njeri shkoje pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me pyeti, ta nuk duhet të pyes askan pas te, vetëm teje dhe askan tjetër, ta qëfar më këshilon, ta thuaj amen të billah, i besoj Allahu Gjellëshanu, pastaj thumë stekin, pastaj rritë qëndrueshëm dhe besnik Allahu Gjellëshanu. Për të gjithë ne që ishe lutja dhe për afëzin, e ri inshallah Allahu Gjellëshanu e ban të qëndrueshëm dhe besnik Allahu Gjellëshanu. Për të gjithë jetë ne, kjo që na përgëzon dhe duhet të jemi si qelur të gjithë, mos të dhije momenti që një sugjerim i je pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që inshallah në mos të jese fare në mesin as të afëzlarve, as të barësit e Kuranit, ajo që pak është kërcnuese se fjale e pejgamberit, mos të dhije El Kur'an hujjetun leke e walik, qofse ne e kemi Kur'anin pris, e kemi në këtë dunja faqe barë, pris e kemi në varkull në lanë të vetë, pris do tjese para Allahu Gjellëshanu. Nuk ka ma pris të me se Kur'ani Azimushan. Por ajo që është vërejtja, thot, mos të bëhet që ta lash atë që e kemë zonë për menjë, e kemë suar për menjë, dhe të lash anësh mos të veprojsh me te, a një moment të jese, Kurani të jese argument kundër teje. Allahu Gjellëshanu të nëmbron dhe ma fazat në banë, që Kurani të jese kundër nesh. E lusë Allahu Gjellëshanu edhe njerë, këtë të bimë Allahu Gjellëshanu të abekon, dhe është Allahu Gjellëshanu kësi të bimë të shtohen në shëqirien tonë. Allahu Gjellëshanu të nëndimon ati ku ashtë razdijeti, me kashë lune du të përfundoj mësë ju marë ku ma tepër, ju falënderit për nderin që ma dhatë, se unë edhe pak një gjonë, u gëzova përgjësi për së dela fizi, për në fund e mora veshjeve edhe pak ishte edhe bashkëshatari im, kjo u shtu pak gëzimi, Allah Gjellëshan në erujt, o selam aleikum, o rahmetullahi, o bereketu. Falim derit. ذلك أعلم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا إذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يوم هذا إنا نسيناكم مذوقوا عذاب الخلد هل تجزون بما كنتم تعملون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم هم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا نتمعن مما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة عين جزاء بما كانوا يعملون وأما الذين أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يدعب للعذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا ما شاء الله صدق الله العظيم Të nderuar të pranishëm, pra një 10 minuta dhe të kemi një pushim, edhe ju mund delni pak të freskoni. Mande, inshallah, fillojmë me hafizin pjesën e fundit. Ubo? Hajde, hajde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاء فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ قاف والقرآن المجيد بل عجبوا قال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثل للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي يعملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون فوصينا الإنسان أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه
دونه فمن يدلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مدل أليس الله بعزيز ذي انتقام من الظلمات إلى النور فمن يؤمن بالله يهدي قلبه ويعمل صالحا يكفر عنه السيئة يدخله جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق سبع سماوات من الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. نعمنا مفنيس نعمنا قصوص نعمنا دكتور الدروار نعمنا كوميسيان نعمنا مفتديت فايمي فازان خالي من دروي نصباري إمام الجاميس متولين الجاميس ato të cilët në kanë shërbi e këto tre dit, të gjithë ju që i kanë prezent, vetëm Allahu le rëshonë në dinë që shto blejë me të mirat e veta. Amina. Tash ne kemi një ilahi me këndu, dhe ta këndu e aj, zia e fëndiju, mande imami Gjamiz bashkë me në të velin kanë pregadit një dhurat për hafizjen e ri, do në të apojnë si sebep, ish Allah dhe Gjamiz tjire në këtë formë e vazhdojnë pun të hajrit, Amin. Zotit lut ju dhe besoj, rrugës ti mos ju largo, përveç ti tjetër nuk ka, la ilaha illallah, përveç ti tjetër nuk ka, La ilaha illallah Ya hala, ya hala, ya hala, ya hala Ya hala, ya hala Lumat na çökemi fe Allah ya hala Që kemi fen Lumët na që kemi fen Zoti dashur ty të madhnojmë Me namaz të adhurojmë Ti e një tjetër nuk ka La ilaha illallah Ti e një tjetër nuk ka La ilaha illallah Ya hala, ya hala, ya hala, ya hala Ya hala, ya hala Lumët na që kemi fe Allah ya hala ya hala ya hala ya hala ya hala ya hala lumat na çökemi fe Sallallahu alaihi wa sallam. Të dashur dhe të respektuar prezent, mas pari e falimderojmë Allahun xhelaluhu që na mundsoi ta përfundojmë sot ndëgjimin e hafizit të ri. E falimderoj institucionin e Bashkisë Islame Muftininë e Shkupit, komisionin e ndëgjimit të hafizit të ri, familjen e hafizit të ri që zgjodhën xhamin e Mustaf Pashës për ta përfunduar dhe për ta ndëgjuar provimin e hifzit të hafizit të ri, Allahu xhelleshanu i shpërbleft,
mua si imam dhe si hatip i kësaj xhamie, në emrin tim dhe në emrin e këshilltarit dhe kryetarit të këshillit të kësaj xhamie Selahedin Abijes, na ban nder që ju jeni keni qenë për 3 ditë me radhë misafir të kësaj shtëpie të Allahu Xhelleshanu. Unë sot vetëm ja propozova kryetarit të këshillit, thasha, ka mundësi në emrin e xhamies që ajapmi hafizit një hedija apo një dhurat sa modeste, aq ma shumë e rëndësishme që ati t'jese në dërmend tër jetën e vetë si përkujtim se provimin e hivzit e kumdhon në xhamin e Mustaf Pashës, me dëshirën dhe sinceritetin dhe me luqen që Allahu Gjellëshanu t'a ban shërpetor të xhamive të Allahut Gjellëshanu vë Gjellëgjelal. Në emrin e juve, do me thonë, du t'ja prezentoja po t'ja apmi një leuha prej drunit në të cilën është e gdhendur xhamia e Mustaf Pashës, vetëm e vetëm hafizit të mbaje si për kujtim dhe Allahu Gjellëshanu inshallah t'i jep imër të gjatë me pun të hajrit inshallah. Veç pak ka flesë. Urdhëna? فَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا شَيْءٌ. Këtu kemi edhe një dy libra, një libër e kum zgjedhur në tregime kuranore, se Hafizi tash është e në Hoxhbile, i lexon ato tregimet kuranore, edhe një libër apo doracak për përshëndetje Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, hiç pa e lënë mangut, edhe një zarf të vogël e ka fost. Inshallah Allah i na shpërblen kredit.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لبشر أو يرسل
أُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ إن لك
تبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا صدق الله العظيم. الله تشبه لي حفيزي ندروار بركزات البوكور بركتعيات الزوارة مزاجي كنا شبيرتات. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالنديمة تتقن الله جلال صلوات السلامة محمد عليه الصلاة والسلام، شوكة تتي بسنك، فاميلة ستي تندرشمة، dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. I nderuar i muftinisë së Shkupit, Magjistër Qenan Efendi Ismail, i nderuar i kryetar i Kuvendit të Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë, i nderuar i Fadil Efendi Ramadani, i nderuar i komision pranë muftinisë së Shkupit, të nderuar hoxhallar hafizler, të nderuar ju familjar të familjes Veseli, si dhe shumë të respektuar ju të pranishëm. Ju përshëndes me përshëndetin islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. Mirë se erdhët në këtë program solen, i cili realizohet me shkas pas një mundit të madh të muhafizit, po edhe hafizit të ri, muhafizit Abdulaziz Sulejmanit, dhe hafizit të ri Suhejb Veselit. Nxënjen e Kur'anit përmendësh hifzit, mirë se erdhët në këtë ceremoni fetare. Duke mos dashur që të marrë më tepër kohë nga koha juaj e shtrenjtë, sepse ne duhet të ndëgjojmë hafizin e ri në përfundim, ftoj kryetarin e kuvendit të Bashkisë Fetare Islame, Fadil Efendi Ramadani, për fjalë përshëndetse. Urdhëroni në luar. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد يقول الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون إلى آخر آية صدق الله العظيم. Pa dishim handi falenderimi i takon të madhit Zot Kryusit të gjithësi, sunduesit suprem, Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellar. Paqja dhe mëshira qofmi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, bi familjen e ti të pastor, bi gjithë umetin e Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam, dhe përmbi të gjithë ata të cilët ndjekin në rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, deri në ditën e gjykimit. Më lejonin që në emër e Nikoqirit, Zotri Qemalit, po edhe Nikoqirit më të vogël, Zotri Suhejbit, hafizit të nderuar për të cilën ajo shkak se vetë që ne jemi të bu, këtë përshëndes pikë pari personin njerën i cili kër është në piqe feja dhe kombi nuk një lodhje. Është muftija i nderuar, muftija i Shkupit, Magjistër Qenan Efendi Ismail. Përshëndes muftin bashkë me stafin e ti, përshëndes komisionin e hifzit pranë muftis së Shkupit, përshëndes të gjithë hafizlerët që i kemi prezent tu, afës Reshatin, afës Isën, afës Muksinin, dhe shumë afës Lirë, afës Gjemajlin, shumë afës Lirë tjerë, të gjithë cilët janë të pranishëm, pra të gjithë kolegët hoxhallarë, më lejoni që në emën të Nikoqirit të shtëpisë, që shtërngoj dorën burërisht, që marë ngrikë vëzërisht, që përshëndes përzemërsisht me përshëndetjen hineore apo gjennetësore, e selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sot është një knatësi e veçantë, për atë dhe jemi me emocione, por jemi falenderuës nga komisioni i hifzit që na
për çdo ditë, për çdo javë, për çdo muaj. Jemi në këtë tubime. Që tubuesit më të mirë, për të cilën Allahu xhaleshanu ve xhalle xhelaluhu të vetmin plan program, moralin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Plan program, plan programin ton, fjalën e vet, Allahu xhaleshanu, Kur'anin azimushan e ka garantuar duke e mbrojtur në lloj-lloj mënyrash, se ai do ta mbrojë. Dhe padyshim se e mbrojë. Po një prej atyre mënyrave është kjo që sot gjendemi pranë Hafizit të ri, Hafiz Suhebi, i cili është një prej mbrojtësave ushtarëve të Allahu xhaleshanu ve xhalle xhelaluhu. Ne e dim shumë mirë se unë nuk e kam ndërmend tregoj nasihat këtu se nuk na premton edhe koha. Po e dim shumë mirë se në fillim suratul Bekare ku thot Allahu Elif Lam Mim Zalika al-kitabu la rayba fi. Kjo është një libër që nuk ka dyshim. Kur themi nuk ka dyshim, sidomos të xhallarët që si janë prezent pak më tepër e dinë se në kohën kur zbriti fjala Allahut ishin poeta shumë të mëdhej vëllezër. Formonin poezi duke ndej, duke biseduar, bisedonin në formë poezish. Kur zbriti Kur'ani, ato ishin gjendje ta mohojnë me gjatë tillë. Dhe Allahu xhaleshanu u drejtohet Kur'an thot: "Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithli. Wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin." Ju drejtohet in Allahu tha, në qoftë se ju dishoni në atë çka unë kam zbritur robit tim, pejgamberit alajhissalam, në Kur'anin famëlar. Sa urdhroni bënje një sure të ngjashme. Wa ta'u shuhada'akum min dunillah. Dhe merrni të gjithë zotrat tuaj si dëshmitar jashtë Allahut. Për ta mohuar një gjën të tillë. Nuk ish ngjëngjë askush ta bëjë një gjë të tillë. Kjo është një garancë që Allahu xhaleshanu ve xhalle xhelalu e garantoi Kur'ani famëlar. Andaj na për na është plan program i jetës tonë. Dhe në qoftë se na jetojmë me fjalën e Allahut, në dhe me sunetin e pejgamberit alayhisalatu wasalam, do të jemi gjithmonë përpara. Që ajo fjalë është që sot na jemi në këtë vend. Ajo fjalë është që na sot jemi të moralshëm. Ajo fjalë është që na sot jemi të edukuar. Ajo fjalë është që na sot jemi të vëllazëruar. Dhe ajo fjalë është mbi gjithë këto çka i përmend. Andaj, unë pa humbur kohë, e lus Allahun xhaleshanu ve xhalle xhelaluhu që Hafizit të ri t'i jep jetë të gjatë të lumtur. Inshallah t'i jep shëndet, ta mbron nga siri i keq i shejtanit, insanit dhe xhinit. Dhe inshallah të jetë ai i cili do të mbrin në atë kategorinë e muhafizit vet Abdul Azizit, që pak edhe kam hise unë pak ta përmendje dhe ta krenohen me mikun tim se e kam mik Abdul Azizin, afëdhin e nderuar. Andaj kjo është ai i cili e trashigon fjalën e Allahut nga baba i vet Avsnimeti, merhumi pejgamberi alayhis salatu wasallam thot: "Khairukum men ta'allama al-Qur'ana 'allamahu." Dhe një prej atyre të cilët është më i miri në mesin tonë, më i miri në rrugë, më i miri në shkollë, më i miri në xhami, më i miri në shoqëri, është ai i cili mëson Kur'anin dhe jo mëson të tjerëve. Pra, edhe një herë falenderoj Allahun dhe inshallah të Hafizit të nderuar i jep shëndet dhe jetë të gjatë dhe inshallah ki vazhdon duke nxjerrë nxënës ashtu sikur Hafizi i Suhebi. Ju falenderoj edhe një herë. Inshallah Nikoqirit i dëshiroj sukseset në të ardhmen, edhe pse ai është me emocione sot. Inshallah Allahu xhaleshanu shton bereqet në familjen e tij. Ju falenderoj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Falenderit kryetari i kuvendit. Allahu xhelali shpërblet për çdo një fjalë të bukur të cilët na e drejtuat ne. Hafizi mësimin e Kuranit famë lartë përmendësh e filloj më 27 mars të vitit 2016, ndërsa e përfundoj më 30 korrik të vitit 2018. Tre ditë me radhë të kaluara, Hafizi i u nënshtrua provimit para komisionit të muftinisë së Shkupit në përbërje të Hafiz Shafi Efendi Osmanit, kryetari i komisionit, Hafiz Sadudin Efendi Suleimani, anëtari i komisionit, dhe Hafiz Sheval Efendi Azizi, anëtari i komisionit. Për të na dhënë një rezume të shkurtër rreth ecurisë së këtyre tre ditëve se si ka kaluar Hafizi i ri, do t'ja jap fjalën kryetarit të komisionit,
njerit profesor në medresen Isabeu Shkup, Hafiz Shafi Efendi Osmanit, ku më pastaj do të ndëgjojmë Hafizin e ri duke na e lexuar gjuzin e fundit. Urdhëroni profesor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ويقول أيضا فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون صدق الله العظيم ندروا المفتي مجيسر كنان أفندي إسماعيلي ندروا كريتاري كوفندي Fadil Efendi Hasani, të ndëruar kolegë Hoxhallar, Hafiz Lerë, sebepi u folë shumë për Hafizin që jemi mbledhë sonte ne në këtë vend, është ma ndëruar dhe ma respektuar prej neve Hafizin ndëruar Suhejbi, Suhejbi Veseli. Allahu Gjeleshanuhu në shumë ajetë e Kur'anorë, se sekon vendin unë të folit, mirë po tisa fjalë, të marim vetëm të analizujmë dhe punë, Pejgamberi alayhis salatu vesselam, mësuesi i tij ishte Xhebraili alayhis salam. Muhafizi do të thotë i pejgamberit alayhis salatu vesselam. Edhe deri sot ne që e vazhdojmë këtë traditë, do të thotë është një sunet, një zbatim, një sunet të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nëse e marrim ne para Kur'anit, Teuratin, Zeburin dhe Injilin, askush nuk e mësoi përmes këtij pjesërisht. Nëse i marrim ne librat që i shkruajnë dietarët ulemat, njëherë di, dhëtë herë, e lezojnë një pjesë, mësojnë përmensh, Kurani ruhet, mësohet. Para njave u përmend, patëm Hafizën më të re këto në Shkupënje. Sante kemi, nderin të kemi Hafizin më të re këto, 13 vjeqarë, Hafizë Veseli, Suhejbi. Vetëm Zotë i këshu në këtë formë e runë Kuranin, inna nahnu në zëllë në dhikër, wa inna lehu le hafidhun. Zotë i kurdon me mbrojtë qënë kësë bilbila, edhe Allahu vajep shëndetin, vajep forcen, edhe fjallin Allahu Gjeleshanuhu e mësojnë, pa kur një par interesi, vetëm se edun Kuranin dhe edun Allahu Gjeleshanuhu. Pa hun vërko, komisioni të cilët jemi në këtë përbërje, pran muftinisë e Shkupit, gjdo dit ka qenë prezencë me ne në Gjaminë Musaf Pash, një referent, i ozuar nga muftia i nderuar. Ditën e parë ishte doktor Fatmiri, kur pat ligjeratë, Kemi pas edhe hoxhallar tjerë, edhe ditën ditë kemi pas hoxhën e nderuar në Zhmijun. Kemi pas tretën ditë njëjtë një referent. Rjedhjet kanë shkuar në këtë formë, me disa hoxhallar dhe hafislerë, të cilët kanë lexuar ajete kuranore dhe ligjërata kemi pas. Ka qenë java e Kuranit, do të thotë Shkupit, si sonë javë, jemi të e qujtë javë e Kuranit. Në këtë formë Hafizin e kemi ndëgju. Dita e parë ka qenë pas testit që e bëmë, në 24-in, 5-in, 2019-ën, që ju dha leje nga anë e komisionit që të fillojnë me ndëgjimin, dita e parë ishte gjuzi i parë, gjuzi i 4 dhe gjuzi i 9. Dita e ditë ka qenë gjuzi 11, gjuzi 15 dhe gjuzi 20. Dita e tretë ka qenë gjuzi 22, 24 dhe gjuzi 28. Komisioni për sot përcaktoi gjuzin 30. Mirë për ne do të shkojmë se santë në natë e cila duaja i batë edhe i për certifikata nga në muftijet të ndëruar, kemi të ndëgjojmë vetëm disa surët e Hafizit. Do të akursejmë santë, bada kemi ndëgjojmë disa ditë. Në surët unë nebe, do të të amë e të saj e në ndërinë fund, surën duha, surët unë kadër, inan zelnan, edhe prej surës e le asrë deri të surja e nasë. Lusim Allahun Gjeleshanuhu, që të kemi një natë kuranore ashtu si donë Allahu Gjeleshanuhu. Vërë në fësë. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, amma yatasailun anin nabiyil azim, alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun, thumma kalla sayalamun, alam naj'al al-ardha mihada, wal jibala awtada, wa khalaqnakum azwaja, wa ja'alna nawmakum subata, wa ja'alna al-layla libasa, wa ja'alna an-nara ma'asha, wa banayna fawqakum sab'an shidada, wa ja'alna sirajan wahhaja,
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا نباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا ففتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا لا شرابا إلا حميما غساقا جزاء نفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا فكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى فوجدك ضالا فهدى فوجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تكهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا عدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الهتمة فما أدراك ما الهتمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بجرة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع آمنهم من خوف الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحد على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم أعبدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم أعبدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب تب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، فامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Lusim Allahun dhul Gjelal që hafizin e ri të arruan dhe të bën pjesë të atyre të cilat e ruajnë Kur'anin deri në ditën e gjykimit. Për krah hifzit, hafizi i ri ka edhe një sport tjetër e cilin është marë pak më herët. Është edhe karatist. Mirë po, karaten e kalan në momentin kër ka filluar me hifzin. Në këtë mëzhjes këtu me neve është edhe trajneri i tij, po ndoshta edhe i shumë gjeneratave që ka, që kanë nxjerr, është Muharrem Imeri, i cili do ta ketë një fjalë për shëndetse, dhe më pastaj hafizi i nderuar i ri, tani më 13 vjeçari Suhejb Veseli, edhe ai në shenjë falënderimi, nderi, respekti për gjithë ata që e kanë mësuar përgjatë jetës së vet, ka një fjalim të shkurtër. Trajneri i nderuar, urdhroni, dhe më pastaj edhe hafizin e vogël. Selam aleikum. Përshëndetje. Përshëndetje Hoxhallar, ne përshëndetje veçan për Hoxhën e Suhejbit që ka dhënë kontribut të madh këtu, që sot ne jemi të gëzuar shumë kur e ndëgjojmë këtu. Dhe unë si trajneri i Suhejbit jam shumë emocionuar kur e ndëgjoj këtu dhe zemra kom kënaqur. Me fols për karrierën e Suhejbit, duhet shumë. Po nuk do t'ju marr kohë shumë, po pika shkurta do ta shpreh pak rezultatin e Suhejbit. Suhejbi, kur rizrum palestër, ka qenë 6 vjeçar, shtu që për e të parë kërë këmë paunë, pas një djallë shumë të edukum, shumë disiplinum, shumë inteligent, dhe pata besim të ki djallë i vogën. Por dersa pata besim, më deshë dhe prindin e vetë Kemalin, që gjere ka kundrështu këtë sport këtë, po mu deshë ke prindin vetë. Dhe pa dyshim që Suhejbi filloi karrierën sportive, nuk shkuan shumë mujë, a i murë pjesë në garat ndërkomtare, ku u stolis minim në vendin e parë. Po pa dyshim në vazhdu me karrierën Suhejbit, ku Suhejbis më mëronë besoj që në bitë 200 medale, dhe është mjeshtri karates brezinezi parinda. Trasëm, nëse flasë për Suhejbin, ka morë pjesë në për shumë gara ndërkomtarë, si në Serbia, në Maqonin, Kosovë, në Suedi, gjithë Balkanin. Po do va të rëgën një rast, kuru fitek e rezultate Suhejbi,
Babi vet zotri Kemali filloj ato medalë dhe diplomat i rendit në murë. Kur e shikoj unë, thamë, qka banë aga Kemali? Thot, kam dëshi kur i shok shtu. Thash, nëse fillon kështu, këtë shahirin kime mush me diploma. Po, mas një kohë filloj t'i peshon. Besoj që ka bitë 6 kg medalë. Kështu që Hafiz Suhebit, unë du të dhamë Suhebit pesnik dhe kampion, i dëshuroj shumë sukses, i dëshuroj fatë, dhe aty ka e kalon sportin, ta që presë dhe në palesër, një ditë më ledhë me kështu dhe të jafestojmë në medalë evropiane dhe botërorë. Një falem dhe. Ajde, Hafizi, ndërume dhe të jatë fjallën tonë dhe të thushë. Esselamu alaikum, falenderojmë Allahun që na krijoi, na udhëzoi, na dha mend të meditojmë. Falenderojmë Allahun që qiellin me yje zbukuroi, e bëri orientim për njerëzit, gjuajtje kundër shejtanëve. Në xhennet mëshira e tij, e në xhehenem dënimi i tij, dhe në çdo send urdhësia e tij. Mësuesi më i shtrenjtë, falenderoj nga thellësia e zemrës që më ke ndihmuar. Më ke dhënë gjithmonë vullnet kur kam qenë i dëshpëruar. Rrugën time më ke ndriçuar. Në çdo vështirësi ke qëndruar me mua dhe më ke nxitur për të mësuar çdo herë kur jam dërzuar. Për shkak sakrificës tënde, sot po shjek natsin e hevzit që më ke mësuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Më i miri prej jush është ai që e mëson Kur'anin dhe ua mëson të tjerëve." Faleminderit mësuesi im për mundin që harxove. Çdo sekond dhe çdo minut që të bëhet ardhmëria ime e mirë. Faleminderit për mundin gjatë këtyre viteve. Ti je dielli në jetën time me dritën tënde mandriçove. Ti je ilaç i dhimbjeve të mia. Mësuesi im, vlerësoj lodhjen tënde, kohën, mundin tënd dhe gjithçka që bëre për mua. Se ne jemi lule që çelim nga duart tuaja. Ti je baza e shoqërisë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dietarët janë trashëgimtarët e pejgamberëve. Të falënderoj Allahun që më furnizove me babin tim, që e bëre shkak për ekzistimin tim. Nuk di nga t'ja filloj. Kur ju jeni pranë o prindrit e mi, ndjeni ngrohtësi, siguri, dashuri, dhunti dhe lumturi që nuk ka si kjo. Zgjodhe mamin tim më të mirë, më zgjodhe një emër të bukur dhe të mirë. Pasi që linda, më lexove ezanin në veshin tim. Ishte zëri i parë që dëgjova, ishte zëri i të babin. Fjalën e parë që dëgjova ishte Allahu Akbar, i cili depërtoi në veshin tim, çarkulloi në gjakun tim dhe u përqendrua në zemrën time. Të mirat e juaja nuk munden të numëroj sa të ekzistoj. Më mësove besnikërinë në kohën e tradhtisë, drejtësinë në kohën e padrejtësisë, ballafaqimin në kohën e vështirësisë. Më mësove bamirësinë, moralin e mirë dhe fjalën më të drejtë, më të bukur dhe më të mirë, Kur'anin, dhe arritë që të bëhem hafiz. Kjo të regonë se sakrifica juaj ishte e pakufishme. Lusë Allahun që të azgjas ymrin e juaj dhe të shpërblen me gjennetit e ti. Nuk mund të haroj mirësit që i mbjellit në zemrat tona, imanin, islamin, namazin dhe Kur'anin. Më kujtojnë rukut dhe sejdet tuaja, leximin e Kur'anit, kur unë ju përcila si fëmi. Ju falenderoj o prindrit e mi, që u kujdesit shumë që të jem një hafiz i mirë. Ja pra, sëd Allahu u aplicoj ëndrën tuaj, e djali juaj u bë hafiz. Lus Allahun që në gjennet të ju shoh me kurorën e dhëruar nga Zoti juaj bujar, për sakrificin e djali tuaj që e bët hafiz. Esselamu alaikum wa rahmetullah. E falenderojmë trajnerin, po edhe Suhejbin për këto fjalë emocionuese. Nëse arrite që ta mësosh Kur'anin përmendsh, dhe gjithë këto fjalë që na i the, shpresojmë që në të ardhmen të bësh një hoxh i mirë. Tani e ke kollaj. Trajneri tha se e ke të ziun, po të parin dam. Trajneri jot nëse zgaboj diku 97-98 e ka pas këtë, e ke kolla edhe me xhamati, nëse të ndëgjojnë, shumë kolla e ke. E lusë Allah dhu gjelalo Zot, jepi jetë të gjatë të bere qetëshme. Tani me ne është ai që organizon jetën fetare këtu në qytetin e Shkupit, muftiu i muftinisë Shkupit, magjistër që na në fëndë Ismail. Andaj fjala e rastit i takon muftiu të nderuar. Urdhëroni muftiu të nderuar. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون صدق الله العظيم Falënderimet i takojnë vetëm Allahut Dhul Xhelal, i cili po na e mundson dhe na jep kënaqësinë të takohemi në mbrëmje të memorizimit të Kuranit. Salavat për zemërta mbi shpirtin e bekuar të mësuesit, edukatorit, muallimit, muhafizit dhe hafizit të parë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mbi shokët, familjen e tij dhe me gjithë ata që ndjekin ose ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit inshallah. Shumë i nderuar dhe respektuar kryetari i Kuvendit të Bashkisë Islame, Fadil Efendi Ramadani. I respektuari përgjegjës i Institutit Hifzit, Hafiz Xhamal Efendi Nuhiu. Shumë të respektuar profesor dhe hafizler, antar të komisionit pranë muftinisë. I nderuar i muhafiz, Hafiz Abdul Aziz. I nderuar dhe shumë respektuar i nder dhe krenaria jonë, Hafiz Suhej. Shumë të respektuar ju hoxhallar dhe hafizler të moshave të ndryshme, ju haxhiler, vëllezër, familjar, prind, më lejoni që edhe unë t'ju përshëndes me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatit Allah, qofshin mbi gjithë ju, inshallah. Të nderuar vëllezër, u përmend disa herë që ne me të vërtetë në raste të këtilla emocionohemi. E si mos emocionohemi kur ndjejmë momente dhe kënaqësi, sepse pranë vetes çdo herë dhe çdo javë po dalin në pah mbrojtësit e Kur'anit, fjalës së Allahut Dhul Xhelal dhe potencialet për ndërmjetësim në botën e ardhshme ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, ne ndoshta për momentin si institucion kemi bërë asgjë tjetër që ta shijojmë këtë mirësinë e dha Allahu Dhul Xhelal. Ne u përmend edhe para meje, para një jave, një kandil ndryçues mbrojtës i Kur'anit doli në qytetin tonë. Sot ja edhe një. Ditën e hanë në zyrat e muftinisë në provim apo në test do të futen edhe tre hafiza, kandidat për hafiza. Dhe ne kur themi ndoshta dikush nga lart na xhelozon, thashë më herët jo me angazhimin ton, me bereqetin e Allahut xhelal, kur themi që ne në shkup fal hoxhallarëve më të vjetër, haxhilerëve, baballarëve, gjyshërave tonë, që po trashigojmë këtë bereqet, jemi të pa konkurencë në vend, në Balkan, në rajon, në Evropë, madje lirish mund të thejmë edhe në shumë vende që i thonë vetës jemi vende islam. Kur të bëjmë një krahasim në proporcion me sa banor ka i vend, sa kemi na banor dhe sa hafëzlar mbrojtës Kuranit dalin, kjo na ban ajo që ta mbajmë kokën lartë dhe ditën e gjykimit të themi që ne farzin kifaje atë mbrojtjes së fjalës Allahut Dhul Xhelal, fal hoxhallarëve më të vjetër dhe hafizlerëve, fal imanit të fortë të baballarëve dhe gjyshërve tonë, këtë emanet po e bartim gjenerat pas gjenerate. Gjithë ata që kontribuan, Allahu Dhul Xhelal i shpërbleft. Gjithë ata që nuk janë sot gjallë, kanë kaluar botën e ardhshme, Allahu Dhul Xhelal i mëshiroft dhe i gradoft. Ata që janë gjallë, Allahu Dhul Xhelal shëndet dhe jetë gjatë i vartë inshallah. Dashur vëllezër, u përmend pak më herët. Nëse nuk do të vepronin, funksiononin tre këndet e trekonqit pedagogjik, sot nuk da kishim këtë rezultat.
andaj nuk ban ta kufizoj vetëm në njëri kënd. Këtë thot shkenca. Prindi, mësuesi dhe nxënësi. Në këtë rast, prindi Aga Qeman, mësuesi Hafiz Abdulazizi dhe nxënësi Hafiz Suhejbi. Bereqeti të treve. Vlezër, thamë bereqeti të treve sepse vetëm njëri për këto kënde me pas qalu, sot nuk të abzonim ne këtë bereqet. Pikërisht, sepse në zemrën e të treve ka egzistu dashuria ndaj Kur'anit, sot e kemi dritën e Kur'anit. Sepse fillimisht Allahu Xhelal në zemër babës dhe nanës ja ka vendu dashurinë e Kur'anit. Që ai të motivoj, të orientoj, ai të di, të drejtoj e udhëzoj e vladin e vetë, sepse e vladi vetë ka mund edhe të shëtis në për rrugë, unë e di që fëmi shpesh ndoshtë edhe i dhërohet me prit e vetë, kur ata i detyroj. Janë këtë rasti konkret, dëshkoj të mësësh Kur'an, dëshkojsh me këtër, dëshkojsh të hafizi, dëshkojsh të trajmësh, do bëhet një sportist i mirë, shpesh fëmija ndoshtë nuk mund të kuptoj, por dashuria e madhe e Kur'anit që ka qenë te prindi i ka përballu, fëmijës shumë gjonja ka lënë mangët, ndoshta u ka i dhënë fëmijës se nuk ka kënaqës as mjaftueshëm, por ja rezultati sot vet. Dashuria e madhe e Kur'anit që ka ekzistuar te Muhafizi, sepse vetëm ata që kanë punuar me talebe e din se sa është rëndë të punosh me talebe të kohës sotit, që ata shumë lehtë mund ta gjejnë mënyrën të harxhojnë kohën. Ama Muhafizi të di si një pedagog i mirë ta orientoj, t'ja bëj koncentrimin, të din momente caktuara kur duhet ai të pushoj, të freskohet, të motivoj, ta këshilloj, është dashuria që e ka Muhafizin e Kuranit. Edhe ajo e treta është Hafizi i ri. Sigurisht ai vetëm pak të kishte rënë në kurthat e kohës që shumë nga fëmijët tonë sot vinë në këto kurtha dhe mire me gjëra të kota, ai sot nuk do të ishte këtu, ajo krenaria besoj e krejt neve që jemi këtu të buar. Po pikërisht, për shkak se në zemrën e tij u mbjell kjo dashuri e Kuranit, sot ne kemi një dritë e cila shpresoj të ndryqoj deri sa është këtë botë, e s'kam dyshim, do të ndryqoj dhe do ta mahnit në botën e ardhshme, madje me shumë xhelozi do ta shikojmë ditën e gjykimit para Allahut të Gjallë. Andaj unë lutem Allahun Xhelal, inshallah Allahu që të tre këtyre këndeve dhe në veçanti Hafizit të ri, Allahu Xhelal t'i jep shëndet. Allahu Xhelal ta mbroj. Vëllezër ta mbroj që Kur'anin ta jetësoj. Nuk mjafton vetëm unë u bo në hafizi Kur'anit edhe tash unë jam bo nuk e di se çka edhe mund t'i shkeli gjitha normat asaj që i kam su. Vëllaj, kur gjos kemi bo? Hafizi Kur'anit tash e ka radhën ta jetësoj Kur'anit. Nëse Allahu Xhelal ka obligu diçka unë du ta jetësoj, nëse Allahu Xhelal me këtë Kur'an ka ndalu diçka unë e duhet të ndaloj, e atëherë tamam është hafiz me plot kuptimin e fjalës. Tash nuk dua të te kaloj aq lehtë, sepse e dini ju edhe Ramazani si agjërim që e kemi na, nuk është sebeb dhe arsye që ne tërhiqemi nga obligimet ditore. Edhe hifzi i Kuranit nuk është sebeb që ne të tërhiqemi nga obligimet tjera jetësore. Shkollim, u përvojmë pak më herët sport, dhe unë e përgëzoja publikisht trajnerin Muharremi, publikisht të përgëzoj, jo vetë mësuejmi. Edhe shumë talebe tjera që kanë dalë nga duart e trajnerit, besoni që janë studisën me medalje të arta në shumë garë ndërkomtare. Edhe pse ne, tash po e them, fatkesi si shqiptarë, nuk ua dim shumë vlerën tonëve dhe nuk dim t'i mbajmë asë se duhet, por ja që një gjo e dim, i donë, dhe din se si ti mbroj dhe ti vlerësoj Allahu Xhelal. Inshallah Allahu Xhelal e vlerëson dhe e nderon dhe e mbron çdo kan që bën punë të hajrit te Rabbul Alamin. Të dashur vëllezër, po mos dash me zgjat më tepër. Vesh për fund ta them këtë. Nuk ka në jetën e njeriut privilegj më të madh që t'i jep Allahu Xhelal se sa ta jep mundësinë me të bëhë hafiz të Kuranit. Privilegj më të madh për njeriun nuk ka. Ska që Allahu Xhelal e privilegjon dikën më tepër
se sa ta jep mundësien që ti të bëhesh mbrojtës i fjallës Allahu Zelal, të posedosh cilësin e pejgamberit tonë të dashur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ja këtë privilegjonte Allahu Zelal ja mundësoj, e nderoj, e privilegjoj, apo suhi. Allahu Zelal i mbrojt edhe njëm, inshallah. Të dashur vëllezër, me kaqën edhe për mbullaksoj, duke lutë Allahu Zelal, inshallah, Allahu i jep bereqet familjes, Allahu Zelal ju nderoj gjithve që keni ndarë kohë, që të respektoni këtë familje dhe hafizin e ri, Allahu Zelal, inshallah, na i mbrojt gjithë hafizlerët, do të jemë pak lokalistë, hafizlerët e vendit, qytetit tonë, shkupit, dhe inshallah Allahu Zelal të bëjë që t'i shtoj ata hafizlerët. Me dëshirë që gjithë së bashku inshallah të kontribojmë për të mirën e këti qytetit dhe këti vendit. Unë do të përmeni në fund vetëm në të nënvizoj diçka, kur thash pak marët, asë gjo nuk bëjmë. Ne me marë në detyrës së re, para një vjetë e gjyzve, vetëm ti puni i kemi dhonë rëndësi. Reformat e para që i kemi bëjmë. A dini cilët janë ata? Ashtë mektebet, e kemi reformu të rësisht mektebet, ku sot numëron numëri në zënëzën në mektebet e Shkupit, që mësojnë Koranin diku 4500 zanës, alhamdulillah, edhe të parën punë që i kemi bëjmë, më pasaj ka qenë themelimi institutit Hibzit, që u heqë Hafiz Gjemail Efendi Nuhiu. Kemi ndu që këtë formë të afimojmë me bazën e Koranit, sepse kur kemi të bazuar në Koran, besoj që pastaj Allahu Zelal lishon bere tjetë dhe punë tjera. Allahu i nderoft, Allahu i shpërblet gjithve, Allahu i nderoft dhe i shpërblet gjithve në komisionit të ditë me ratë që kanë qenë të angazhuar fakte të këtë gjamia, të këtë një këtjiri, Mullah Bësamedi, Allahu Zelal shpërblet dhe atë për një këtjiri lëkur që a bëri dhe mi prike në gjamin e ti. Allahu i nderoft gjithve, më bëni Allah që më pak të zjatë, alhamdulillahi, rabbil alamin. Në të lutimi dhe pak qëndro shkundive. Këtu e kemi një gjube dhe e kemi shalën, ku Suhejbi ka ndenjën që e muftiu dhe tëtë t'javën në shalën, po edhe gjubën t'javesh, dhe Allah të arruaj, që a i të arruaj dhe Kur'anit. Pas veshës së gjubës dhe shalët, muftiu, në emër të kryetarit të bashkisë fetare Islame në Republikën e Maqedonisë, Reisul Ulema Haji Suleiman Efendi Recepi, do t'ja ndanë edhe certifikatën e hifzit, nërsa diplomën do t'a merë me rastin e manifestimit të hijgjrit, ku të gjithë hafizlere që kanë dalë nga gjithë Maqedonia, do t'i marin atë diplomat. Lezër, kjo është qalma apo shalli tradicional i hafizlereve dhe hoxalarëve të vendit tonë. Nëse shihni ka një pëlhur të bardhë, simbolizon pastërtin që duhet të ketë një hafiz, një hoq, pastërtin fizike, pedantlëkur, edhe pastërtin shpirtrore. Vetëm nëse i ka këto cilësi, kishall kohije mbi kokë. Ne lusim Allahu Zelal që t'ja jep të dy këto tipare hafizit të ri dhe inshallah ta rrugullaksoj atë memorizimin e Kur'an që e kam kokën e vetë, pikërisht edhe ndoshta nesër me diplomim, edhe të një fakultet të studimeve islam, inshallah. Tani do të me lejoni që gjithë. Suhejb Kemal Vesej, i lindur më 22 janar të vitit 2000, këtu në qytetin e Shkupit. Gjatë periudës 27-3 të vitit 2016, deri më 37 të vitit 2018, e memorizoj, e mësoj përmendesh Kur'anin tek muhafizi Hafiz Abdulaziz Efendi Sulejmani. Me lejoni që në emër të kryetarit të bashkisë islame në Republikën në Maqedonisë të Veriut, Haji Sulejmani Efendi Recepi, dhe në emrin tim personal, që të jap këtë certifikat duke bazuar në provimin e mbajtur më të parin, tretin, pi parin deri tretin, muaj të 7 të vitit 2019 në Shkup, komision ky i cili e vlerësoj me suksesin i shkërqyeshëm.
Natyrisht krahas kësaj certifikate të lartë përmendur, në këtë mënyrë edhe në mënyrë më solemne do të jepet edhe diploma me ceremoni kur diplomohen të gjithë hafizat e ri të Shkupit inshallah. Për herë qofshi. Prindi, mufti bërën edhe shkëndë një dhurat të vogël për hafizat. Inshallah tu brenda edhe pse ti veç më e kimësu për mes këtë Kuranin, për ne kemi shkryt si se vep mbrenda që me këtë rast të vazhderu edhe një Kuran, inshallah ta kesh që do të dalohet nga Kuranat tjerë në bibliotekën të në të Kuranave, bërën edhe këtë të kesh për fërvejtës. Aumë bilde mine shenë tonë, بسم الله الرحمن الرحيم يفلنديت مفتي نderuar për çdo fjalë të bukur të cilët na e dedikuat dhe na e that. Urojmë edhe familjen po edhe hafizën e ri për suksese edhe më të mëdha. Tani ftoj hafiz Jashar Ibrahimin të na lexon një ashere, ndërsa më pas ai duan do ta bën imam dhe hatib në Xhamin e Musafoshës, Abdusamed Efendi Zeki. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillah الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء وهو العزيز الحكيم
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. صدق الله العظيم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف: أشراف أمتي حملة القرآن. صدق رسول الله فيما قال وكما قال. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة حفظ القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وأشرفنا بشرافة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن يا عزيز يا رحمن اللهم اجعل القرآن لنا اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا ووجوهنا وشفاء أمراضنا وأحزاننا يا رب العالمين اللهم ارفع درجاتنا بحرمة حفظ تلاوة حفظ القرآن العظيم اللهم بيض وجوهنا بحرمة حفظ القرآن الكريم اللهم اغفر ذنوبنا بحرمة حفظ القرآن الكريم يا عزيز يا رحيم اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا واصلح ديننا ودنيانا وشدد شمل أعدائنا بحرمة حفظ القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين اللهم احفظ هذا الولد من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد اللهم احفظ من شر احفظ هذا الولد من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم اجعل هذا الولد تحت لواء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة واجعله من التوابين واجعله من المتطهرين ومن عبادك الصالحين يا عزيز يا رحيم اللهم أعطي له عمرا طويلا ورزقا طيبا وعلما نافعا وارزقه بزوجة صالحة اللهم زوج بناتنا بأزواج صالحين وزوج أبنائنا بأزواج بأزواج صالحين يا رب العالمين اللهم احفظه وارحمه يا أرحم الراحمين بحرمة حفظ القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم حبب إلينا الإيمان والإسلام والقرآن وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان يا عزيز يا رحمن
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم يا سامي الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلامة على المؤمنين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Të nderuar të pranishëm, këtu është edhe fundi i kësaj ceremonie fetare. Unë në emër të gjithëve hafizin e përuroj duke i dëshiruar suksese më të mëdha në jetën e tij, po ashtu edhe muhafizin për kontributin e dhënë. Zoti ju shpërbleft për durimin, sabrin që patët. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ قاف والقرآن المجيد بل عجبوا قال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ أَإِذَا مُتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ Thank you.
الكافرون هذا شيء